أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Falëndërimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, i cili na kryoj në formë më të bukur, na udhëzoi në fejnë e vërtet dhe të vetme të pranuar, na shpalli Kur'anin udhërëfyës dhe na edrugoj Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam mësues. Salavatët tonat për zemërta qofshin mbi vulën e pejgamberis të dërguarit fundit, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam dhe mbi familjen e ti të ndërshme. Dhe gjuhës të ndëruar, Allahu Gjeleshanuhu dëshiron të mirën njerëzimit dhe shpëtimin e tyre nga prangat e ignorancës dhe mosbesimit. Për këtë shkak, ka zgjedhur për ta udhëzimin dhe fenë, që është dritë e syve dhe shpirtit për të ndriçuar errësirat e zemrës. Njeriu në mosbesim është në një hutim total dhe humbje absolute. Për këtë qëllim, duhet njeriu të përdor mendjen e ti që të kuptoj se nuk do të arritë del në fund pa udhëzimin hynor. Për të nxjerrë njerëzimin nga errësira dhe rrugicat e shejtanit, Allahu Gjeleshanuhu për ta dërgoj libra dhe të dërguar, që të sqarojnë njerëzve me argumentet e qarta se Zoti ekziston, se ai është fuqia absolute, është krijues i çdo gjëje, i cili është i vetmi meritor që meriton të adhurohet. Por, shumica njerëzve i përgënjeshtruan të dërguarit e tyre, duke i quajtur të çmendur dhe të magjepsur. Por sa ta nuk ju larguan këti misionit të shenjt edhe pse patën presionet të shumta. Allahu Gjeleshanuhu krijoi njeriun e par, i cili një herësh ishte edhe pejgamberi i par, për të treguar pasardhësve të ti se duhet të besohet në një Zot dhe duhet mohuar idhujt dhe çdo besim të devijuar. Kurse për këtë qëllim, Zoti i dërgoi njerëzimit 124.000 pejgamber. Këtë e dëshmon hadithi e Ebu Dherrit radiallahu anhu, se kur u pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për numrin e të dërguarve, ai tha se që nga Ademi alaihis salam janë dërguar 124.000 pejgamber. Këtë hadith e shënon Imam Ahmedi në Musnad. Prej këtij numri, 315 janë rasul të dërguar, kurse të tjerët janë lajmtar. Pra, çdo popull ka pasur të dërguarin e vet, kurse ne besojmë në të gjithë papriashtim. Zoti përmendi disa prej tyre në Kur'an me emër, kurse disa të tjerë nuk i ka përmendur. Këtë e vërteton edhe Kur'ani madhruar ku thot Bismillahirrahmanirrahim, wa rusulan kad qasasnahum alejka min qabl, wa rusulan lam naqsushum alejk. Dhe dërguam të dërguar më parë që të rrëfyen për ta, dhe të dërguar të tjerë për të cilët nuk të kemi treguar. Të gjithë këta kanë pasur cilësi të përsosura dhe tek asnjëri nuk është varrëtur ndonjë cilësi e mangët. Përkundrazi, Bibla i paraqet në shumë vende si njerëz të devijuar dhe të shfrenuar. Sa për ilustrim, në Bibël përmendet se Haruni alayhis salam, vëllai i Musës alayhis salam, kanë ndërtuar viçin e Arit si idhull për ta adhuruar nga bijt e Izraelit. Bibla e paraqet Nuhin alayhis salam si njeri që mbillte vreshta dhe dehi me alkohol, ku më pas është veshur lakuriq. Bibla gjithashtu e përmend në kontekst negativ Davudin alayhis salam, për të cilin thot se ai ka kryer zina me një grua pasi e ka parë duke u larë lakuriq. Më pas burin e saj e ka dehur dhe ka urdhruar që të dërgohet në luftë për të vrarë me qëllim që t'ja merr gruan. Bibla ende më të mërshëm e përmend Sulejmanin alayhis salam, për të cilin thot se ai ka qenë i pasionuar pas grave dhe se më pas ka filluar të adhuroj idhujt. Shpifje më të rëndë i ka bërë Bibla edhe Lutit alayhis salam, për të cilin thot se ai kinse ka shkuar në shpellë me dy vajzat e tija, kurse ato e kanë dehur dhe kanë kryer imoralitet me të dhe kanë ngelur shtatzën prej kësaj. Kurse Kurani i përmend pejgamberët me nderimet më të larta dhe vetit më fisnike. Të gjithë këta pejgamber kanë pasur mision të caktuar, që të thirin në rrugën e vërtet dhe të largojnë njerëzit nga nështrimi i shejtanit. Të gjithë pejgamberët kanë pasur një Zot dhe kanë qenën në fenë e pastër. Por shpesh hasim pyetje nga popullata të cilët kërkojnë të sqarohet se cila ka qenë feja e këtyre pejgamberëve. Kanë qenë ata me fe të ndryshme apo kanë qenë musliman? Tek njerëzit fillon hutimi në moment kur mendojnë se feja islame ka filluar me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, kurse pastaj futen në dyshim për fenë e pejgamberëve të mëparshëm. Nëse hedhim një vështrim në fe të tjera,
të gjitha fejet kanë emrin e themeluesit të tij, për dallim nga feja islame. Ne për ilustrim do të përmendim krishterimin, e cila ka marrë emrin prej krisht, pra krisht, krishterizëm. Izraelitët prej Israel. Budizmi ka marrë emrin e themeluesit të këtij religjioni që quhej Buda, pra Buda, budizëm. Zerdudishtja ka marrë emrin nga Zaraostra. Brahmanizmi ka marrë emrin e themeluesit të tij që quhej Brahma, etj. Të gjitha këto religjione nuk kanë ndonjë emër të veçantë të religjionit të tyre, por janë emërtuar sipas themeluesve të tyre. Ndërsa feja islame nuk është e tillë, sepse nuk quhet kjo fe muhamedanizëm, por quhet islam, që do thot paqe, nënshtrim e tjera kuptime. Ndërsa të gjithë pejgamberët kanë thirrë në paqe, në nënshtrim dhe dorëzim të Zotit, që në gjuhën arabe i thonë islam. Me këtë vërtetohet se ata kanë qenë të nënshtruar Zotit në urdhrat e tij, që në gjuhën arabe i thonë musliman. Kjo është kështu nga shkaku se feja e ka priardhen hynore prej një Zoti, e nuk e ka priardhen nga pejgamberët apo njerëzit. Të gjithë pejgamberët kanë qenë të dërguar prej Allahut, andaj nuk është e mundur të ketë qenë thirrje e tyre e ndryshme prej njëri tjetrit në çështjet e besimit. Allahu Xheleshanuhu të gjithë pa përjashtim urdhron të jetojnë si musliman dhe të mos vdesin ndryshe për posesi të tillë. Thot Allahu Xheleshanuhu në surën Ali Imran ayatin 2, Bismillahirrahmanirrahim. Ja ayyuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që keni besuar, keni frikë Allahun me sinqeritet të vërtetë dhe mos vdisni ndryshe pos duke qenë musliman. Në vim ne do të përmendim disa ajete kuranore në të cilat dëshmohet thirrja e pejgamberëve të ndryshëm, të cilët kanë dëshmuar se janë musliman. Prej tyre kemi një prej pejgamberëve më të hershëm, që është Nuhi alayhiselam, i cili thirri në popullin e vet përgjatë 950 viteve. Ai dëshmon se ka qenë musliman, ku në ajetin 72 të surës Yunus thot Allahu Xheleshanuhu, ku tregon fjalët e tij, ku thot: Bismillahirrahmanirrahim, wa umirtu an akuna minal muslimin. Un jam urdhëruar të jem musliman. Po ashtu, një prej pejgamberëve më të dalluar, në të cilin thirren të tri fetë hynore, Ibrahimi alayhiselam, ka qenë musliman në bazë të dëshmisë kuranore. Thot Zoti në surën Ali Imran, në ajetin 67, Bismillahirrahmanirrahim, ma kana Ibrahimu jehudijen, wala nasranijen, walakin kana hanife muslima, wa ma kana minel mushrikin. Ibrahimi nuk ka qenë as jehudi, as i krishter, por a ishte larg besimeve të kota, ishte musliman dhe nuk ishte prej idhujtarve. Edhe biri i ti, prej të cilit e ka gjenezën zotria jonë, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, një prej bive të Ibrahimit aleyhi wasallam, Ismaili aleyhi wasallam, gjersa i ndihmon të babaj të vetë në ndërtimin e Qabës, lutej në këtë mënyrë, Bismillahirrahmanirrahim, Rabbena wa gjalna muslimejni lëk, wa min dhurrijetina ummeten muslimeten lëk. Zoti ynë, bëna neve të nënshtruar ndajteje, edhe pasar si tanë një popull musliman. Dhe pasardhësi i tyre, Jakubi alayhiselam i urdhëroi bijtë e tij që pas vdekjes së tij të mos vdesin ndryshe përposa duke qenë musliman. Këtë e gjejmë të regjistruar në Kur'an, në ajetin 132 të surës Bekara, ku thot Bismillahirrahmanirrahim. Ya baniya inna Allaha istafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. O bijtë e mi, Allahu a ka zgjedhur fen dhe asë si mos vdisni ndryshe, vetëm se si musliman. Një prej pejgamberëve të përmendur në Kur'an, i cili është quar me bukurinë e ti, dhe në Kur'an, tregimi i ti përmendet si ngjarjet më të bukura, në bëhet me dije se edhe ai ka qenë musliman, i cili është lutur Zotit të vetë me këto fjalë, Bismillahirrahmanirrahim, të wafëni musliman wa elhikni bis salihin. Më bëj mua që të vdes si musliman dhe më bashkom me të drejtët. Ngjajshëm është edhe rasti i Musës alayhiselam, një prej pejgamberëve tek i cili thirrën hebrejt e Sodit. Edhe pse ata mundohen ta paraqesin si profet i hebraizmit, ai ka qenë prej pejgamberëve musliman i cili jetën e vet e ka shpenzuar në përhapjen e Islamit. Musa alayhiselam ju drejtua popullit të tij duke i përkujtuar ata se janë musliman. Kështu e përshkruan Allahu Xheleshanuhu në ajetin 84 të surës Yunus, ku thot Bismillahirrahmanirrahim.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين O poplim, në qofë se ju keni besuar në Allahun, atër mbështetnu ati nëse jeni musliman. Musa a.s. ishte kundrështari ashpër i faraonit e asaj kohë, andaj edhe i bëri thirje që të pranoj fenë dhe të largohet nga mizurit e tia, sa që edhe pretendon të se është zot, kurse Musa a.s. i kërkoj një balafaqim publik ku dhe të të bohen magjistarët e faraonit në palatin mbretëror dhe të matin forcat e tyre me Musën a.s. Në moment kur magjistarët hodhen litarët e tyre, ato lëviznin si kur me qenë gjarpri, Por, kur Musa a.s. e hodhi shkopin e ti dhe u shëndrua në gjarë për të math, magjistarët e panë se ajo nuk është magji, por se mrekulli. Për këtë, ata u konvertua në musliman. Kështu e përshkruan këtë ndodhi edhe Kur'ani në ajetin 126 të surës Araf, ku magjistarët thamë, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma të nkimu minna illa en amenna bi ajati rabbina lemma gja etna Rabbena afrig alejna sabran wa të wafena muslimin Zoti yn, na dhuro durim dhe na bën të vdesim si musliman Jo vetë magjistarët proklamuan islamin Por se dhe vetë mizori më i madh në historinë njerëzore Faraoni, i cili masakroi magjistarët për faktin se ata pranuan islamin pa lejen e tij, por edhe ai vetë në momentin e ngulfatjes në ujin e detit Kur ju afrua qasti i fundit pohoj kështu Bismillahirrahmanirrahim Hatta idha adrakahu al-gharqu قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين Besova se nuk ka zot tjetër pos ati që i besuan bëni Israelet edhe unë jam nga muslimanët Edhe pejgamberi i Zotit, Sulejmani a.s. i cili nga ana hebrejve konsiderohet mbret i tyre Edhe ai ka proklamuar se i takon fes islame Si që është edhe me të gjithë pejgamberët tjerë Kështu që kur Sulejmani a.s. i dërgoj letër Belkizës që ajo me poplin e saj të mos kundrështojnë, por të dorëzohen dhe të vinë tek ai si musliman. Kështu e rëfen Zotin ajetin 31 të surës Neml ku thotë Bismillahirrahmanirrahim, Ella ta'lu alejje wa atuni muslimin, mos e mbani vetën lartë ndaj meje, por e janë i tek unë si musliman. Dhe gjithë në fund të sjellim edhe proklamimin e apostujve të Isaut a.s. që sot nga ana e të krishterve konsiderohen të shenjtë. Sa ata kanë qenë për hapës të fesë krishtere, por se në fakt, ata kanë qenë musliman dhe besimtar të sinqertë. Kështu, ata kanë kërkuar që të dëshmohet sa ata janë musliman. Thotë Zoti në Kur'an në ajetin 52 të surës Ali Imran, Bismillahirrahmanirrahim. قال الحواريون نحن انصار الله آمنا بالله واشهد باننا مسلمون حواريون الثان نيمين ديم سيت الله نبسويم اللهن ده دشموس ورتيت يمي مسلمان برا شويم سي ميسيون اسلام نا اسنس است ميسيون اي تجيث دغوارفه تا اللهوت Prej Nuhit a.s. e derit e vule për nga mërve Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, misioni i të gjithë kohëve dhe për të gjitha gjeneratat. Të gjithë pejgamberët kanë thirrë në tauhid, besimin në një Zot. Pejgamberët të gjithë kanë qenë vëllezër të një feje, edhe pse nënat i kanë pasur të ndryshme, fenë e kanë pasur të njëjtë. Transmeton Ebu Hurera radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: "Unë jam më meritor për të thirrur në Isain alejhi salam birin e Mërjemës, nga se pejgamberët janë vëllezër, nënat i kanë të ndryshme, por se feja e tyre është një." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në sahihet e tyre. Pra, përmes kësaj, largojmë dyshimin e atyre që pyesin se çfarë feje kanë pasur pejgamberët e mëhershëm. Ku vërtetuam se besimi dhe feja e të gjithëve ka qenë një, pra feja e pastër e natyrshme, feja islame, që është nënshtrimi dhe dorëzimi total i vullnetit të Zotit. Për fund, ju ngelini përzemërsisht të përshëndetur. Në përshëndetjen islam, assalamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuh. Subhanakallahu bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.